A ka, le temi, qytetar nga informacionet që u keni, të cilët nuk e zgjedhin këtë vit fare Shqipërinë për shkak të çmimeve, sepse kanë pyetur, janë interesuar çmimet në Shqipëri ose në Vlorë, në Jug, diku ku ata kanë qenë, i kanë frekuentuar pothuajse çdo vit. Këtë vit çmimet kanë ndryshuar dhe nuk e preferojnë më. Nuk është problemi që kanë ndryshuar këtë vit çmimet. Potencoj zoti Bedinaj shumë mirë çështjen e ngritjes së apo forcimin e lekut. Dhe kjo është një problem në vete që në një mënyrë apo tjetër shkon të një ngritje në mënyrë automatike e dikon të 10% krahasimisht në vitin e kaluar. Në ndërkohë, gjatë vitit 2023 ne patëm një ngritje të çmimeve për shkak të problemeve globale në aspektin ekonomik, ku e ngritje dikoi të ngritja e çmimeve të përgjithshme në Shqipëri gjatë vitit 2023, pa gjatë muajit korrik dhe gusht. Dhe këtë vit, unë nuk them që qytetarët apo shqiptarët e Kosovës i shmangën Vlorës për shkak të ngritjes së çmimeve apo Shqipërisë. Unë e tham këtë, që këto çmime janë të papërballueshme për një pjesë të shqiptarëve të Kosovës, por Shqipëria ka një fëmijë tjetër që ka mundësi të akomodimit dhe ka një mundësi të përgjedhjes për gjitha stresat, edhe për qytetarët e Kosovës të cilët marrin pagat nga buxheti i Kosovës, dhe ata mund të akomodohen në apartamente, në banesa të ndryshme, në pjesë të ndryshme të Shqipërisë, duke filluar nga Veriu, që përfshin Shëngjinin, Tallinn, Velipojin dhe deri në Sarandë e Ksamel.